Pyetjet e gazetarëve rreth PDK-s dhe veriut të Kosovës nuk e irrituan sekretarin e kësaj partie, Jakup Krasniqi, por gazetarin Milaim Zeka, që ishte bashkë me delegacionin shtetror në Kuvajt. E gjitha filloi me pyetjen e Zekës për kryeparlamentarin Krasniqi, duke kërkuar mendimin e tij për Eurovisionin, për të ironizuar pyetjet e gazetarëve rreth ngjarjeve aktuale në vend. Mos e përballet me pyetjet që ka për Eurovisionin në 19 vjet. Ndërsa Krasniqi e injoroi pyetjen me një buzëqeshje dhe konferenca vazhdoi edhe disa minuta për të nisur më pas spektakli i gazetarit Milaim Zeka me të dalë kryeparlamentari Krasniqi. Nuk pyetet asnjëherë kur a tema për të vajtë për të vajtë, po që saj dhe bre, po të li farë ljupë e më bo gazetarë, po ma t'ja me, së dhe zështë të famë. Kush është ljupë? Po të më këtë rashtë ti e fort ljupë, se për e agonë, së dhe zështë të kamë. Po ku konë në botë, ashtë vizitan ku vajtë si pyetë për futbol, edhe në me pyetë për kondoma, që farë në gjyra shkanë kondoma. Po këto veç në Kosovë e kisë, i kërkonda. Kjo pyet për fondin e fatmirëzimes, e ai që tre pyet për futboll. Po pse po të vjen noti? Pse po të vjen noti? Kam kundra se ski drejt konferenc shtypi me pyetje. Unë ta ktoj, po ta mos i zdin se vort kisha po. E po për si ta. Po, ti kisha po e këto. Ty pasha zot, me kohë, fal, me kohë në politikan. Me kohë politikan, e me mpyt në njerë jashtë teme, sa dy qaj kësha thonë, pas ke probleme seksuale, po, shumë seksuale, po, që dy dhe. E, nëse më së pa gjonë, nëse je femën hamë të qka dush, se me ko mosh të kësha që shpura që qyra të të kësha, për i me për të famë, anite, Zhvillimi i sotëm është i paprecedent në skenën e medjave të Kosovës, që gazetarët të sulmohen me këtë gjuhë aq banale, jo nga politikani e as nga këshilltarët e tij, por nga dikush që ka rastisur ta quaj veten gazetar.